Shiku është nderuar, mirë se po takohemi sërish. Muajin që lam pas në ambientet e bibliotekës kombëtare, nën organizimin e Bashkisë Islame të Kosovës, u promovua monografia Dietar Shqiptar në Perandorinë Osmane 1880-1912 me autor Sadik Mehmeti, Hatice Ahmedi e Ramadan Shkodra. Kjo monografi është e para vepër me karakter enciklopedik e botuar nga Bashkësia Islame e Kosovës, por është e para edhe në nivel gjithë shqiptar. Për të biseduar në lidhje me këtë vepër, në studio kemi një nga autorët e këtij libri, doktoresh Hatice Ahmedi, studiuese, osmanologe, punonjëse shkencore në Agjencinë Shtetërore të Arkivave të Kosovës. Sonja Hatice, faleminderit që jeni me ne në studio. Faleminderit Nasia, është e mia. Faleminderit edhe për juve. Faleminderit gjithë ekipit. Fillimisht ju përgëzoj për punën e madhe që keni bërë, keni ndryshuar jetën e afro 200 studiuesve, 200 dietarëve nga katër vilajetet shqiptare të asaj kohe. Po, kjo ka qenë një punë e përbashkët. Unë jam bashkautore në monografinë e veprës dietar shqiptar në Perandorinë Osmane, e cila i përmbledh vitet 1880-1912. Këtu ne jemi bashkautor me dy autorë të tjerë, doktor Sadik Mehmeti dhe me Ramadan Shkodrën. Kemi punuar në një formë pak më të gjatë, në një periudhë kohore më të gjatë. Besoj se frytet po shihen tani më me botimin e veprës. Për sa vite e keni realizuar? Ky projekt ka qenë pak projekt më voluminos, më gjigant, mirë po si ndihmes shumë e madhe gjatë realizimit të projekti ka qenë edhe periudha e pandemisë, sepse ajo mbyllja në shtëpi na ka mundësu që të merremi pak më gjatë vetëm se me E projektin. keni nxjerrë një të mirë prej asaj të keqe. Një të mirë të madhe prej asaj. Ka qenë pozitivja e kohës së pandemisë. Edhe tani për momentin e leksuesi e ka në dorë këtë vepër. Nga ka ardhur motivi për realizimin e një vepre të tillë? Ka qenë një ide kahmoshme e të tretë neve. Mirë po, si ta them ashtu, gjithmonë e kemi ditë se në Stamboll ka mijëra e miliona dokumenta të cilat flasin për shumë autoritete, për shumë personalitete të shquara me origjinë shqiptare. Edhe gjithmonë e kemi pas si ide se këto dokumente duhet hulumtuar, duhet studiuar dhe duhet prezentuar lexuesve. Do më thonë, gjithmonë e kemi pas mendje se në Stamboll, në arkivat e Stambollit ka dokumente të cilat e presin me padurim dorën e studiuesve. E përmendet periudhën pandemikes. Më intereson të di se sa ka qenë i vështirë bashkëpunimi me njëri tjetrin, duke pasur parasysh se keni punuar si grup. Nuk ka qenë edhe i lehtë bashkëpunimi, sepse ka qenë dashur gjithçka të punojmë në formë digjitale, dhe pse pas pandemisë, apo kur e kemi pas kohën e lirë, ne jemi takuar, edhe kemi zhvilluar bashkë bisedime, kemi ndarë se cili mendimin e vetë për atë se çka na ka preokupuar. Mirë po, pandemia ka qenë ajo koha e cila na ka mundësu që të studiojmë ndështë edhe me 10 orë, mund të them këtë rast në 12 orë, të natën apo një pjesë konsiderueshme ditës, ja kemi kushtu projektit. Doktoresh, më intereson se pse keni përcaktuar pikërisht këtë periudhë, 1880-1912. E dim se viti 1912 është viti kur i është dhënë fond varësisë së Shqipërisë prej Perandorisë Osmane, si në çështjet e jashtme, si në të brendshmet, mirë po pse keni përcaktuar vitin 1880 si piknisje? Në para vitit 1880, Sultan Abdulhamiti e ka marrë një iniciativë për themelimin e një komisioni për certifikimin apo për grumbullimin e të gjithë atyre personaliteteve dietar të cilët kanë dhënë kontribut gjatë Perandorisë Osmane. Edhe ka marrë me grupacione i ka nda dhe u ka dërguar një fletë dosje të cilën secili prej atyre kanë qenë të obliguar me ta për
ti përmbushin dhënat e tyre, se ku i kanë kry studimet e tyre, duke filluar prej studimeve më të ulta. Këtë rast, do më thonë prej shkollës fillore, shkollës mesme, edhe studimeve të larta akademike. Ne jemi përcaktuar sepse generata e mydërrisve, ka qenë ajo generata e cila i përket këtyre viteve, edhe pse dosjet e cilat janë grumbulluar dhe janë është kry arkivimi i këtyre dosjeve i përmbledh këto vite. Nuk po konsistoj sepse ka edhe dosje të mahershme. Pastaj ku ishte fjala i kanë dhënë të dhënat e tyre edhe secili ka qenë i obliguar që të gjitha ato dokumente të cilat i përmbante, qoftë shahadetname, diplomë të shkollës mesme, ijazetname, diplomë të përfundimit të studimeve akademike, që certifikatat e lindjes e kështu me radhë, ti përmbledhte të gjitha edhe ti dërgonte në Stamboll. Po dihet se atëherë nuk ka pas fotokopje, kështu që ata të gjithë ato dokumente të cilat i kanë poseduar, i kanë shkruajtur me dorën e tyre, i kanë rishkruar sërish me dorën e tyre edhe i kanë dërguar në ja kanë dorëzuar komisionit. Pra këto janë dokumentet sakta, dokumentet cila secili me gojën e vet, me dorën e vet, i ka dhënë të dhënat e sakta ashtu si që kanë qenë në të vërtetë. Do të thotë kanë qenë dorëshkrim të gjitha. To kanë qenë dorëshkrim të gjitha dhe dihet se dokumentet osmane të gjitha janë të shkruara me dorë. Edhe kjo e paraqetat vështërsinë vet për studiusit, për shembull sepse ta lexosh një dokument në gjuhën osmane nuk do të thotë sikurse një dokument tjetër i cili është i shtypur, sepse has në vështërsi gjatë leximit, se varet se me çfarë lloj të shkrimit e ka shkruar ai i cili e ka shkruar atë dokument. Po pra gjuha osmane është vështirësi në vete. Duke qenë se për vete dhe prej arabishtes edhe prej persishtes. Shtoja kësaj edhe faktin që kanë qenë dorëshkrim. Gjuha osmane paraqetat vështërsinë e vet sepse është një gjuhë e komponuar prej tri gjuhëve. Pra gjuha osmane përbëhet nga gjuha arabe, faktikisht me alfabetin të cilin edhe shkruhet. Gjuha një pjesë është nga gjuha turke dhe një pjesë tjetër nga gjuha perse. Tash të gjitha këto dosjet kanë qenë të shkruara me disa lloje të shkrimeve. Mirë po shkrimi i elites akademike ka qenë zakonisht shkrimi sylës. Edhe ky është një shkrim, nuk është shumë i lehtë të deshifrohet. Edhe disa dosje gjithashtu kanë qenë të shkruara me rika, duke marrë parasysh shpejtësinë. Shkrimi rikat, sidomos në lloji, i shkrimit rika i thyer, mundëson shpejtësinë gjatë shkrimit. E kështu që ata kur i kanë kopjuar të dokumentet, i kanë shujtë edhe me këtë lloj të shkrimit. Mirë po, për studiusit nuk është një gjë që arrihet lehtë, sepse dihet mirë se shkrimi me alfabet arab dëshiron që të lexohet nga ana e djathtë, jo nga ana e majtë. Na që mësohemi shqiptarët të lexojmë nga ana e majtë, kemi pak më vështirë ta rrotullojmë syrin nga ana e djathtë. Mirë po me mundi, me kontribut, me studim, arrihen të gjitha. Doktoresh, sa ka qenë e vështirë qasja në këto dokumente? A keni hasën vështirësi? Përsa i përket vështirësisë, normal se fillimi nuk është edhe i lehtë. Po, jemi drejtu në Stamboll, në qendrën për studime islame, ISA, në Skydar, aty kemi bo hulumtimet e tona, po edhe së pari gjithashtu kemi hulumtuar në Meshihat Arshivit, sepse regullimin e dosjeve, klasifikimin e dosjeve e ka bërë arkivi i Meshihatit. Edhe ata na kanë dërgu, mirë po të gjitha dokumentet i kemi marë në formën online me anë të linqeve. Edhe kjo e ka përshpejtu, apo si ta them e ka lehtësu punën tonë. Doktoresh, qka është përshkru ma saktësisht në ato dokumente? A ka pas dhëna edhe për qytetet? Tash, në për këto dokumente, zakonisht në paragrafin e parë, apo në rubrikën e parë, akademiku, mydërrizi, e përshkruan të emrin e vetë, emrin e babait vetë edhe emrin e mahalës apo lagjës nga vinte, sepse atëherë identifikoheshin me mahal, edhe emrin e vendit. Gjithmonë e citonte edhe vilajetin se Kasaban edhe vilajetin se ku i përkiste ky vend. Po ajo shka është edhe që bjen sy është se se cilin nga këta kanë qenë, ashtu sikur që ka qenë traditë gjatë perandorisë osmane, kanë qenë të mbiquajtur. Do më thënë se cili e ka pas një emër, po dhe një emër të dytë.
Për shembull si, Recep Gjudi, Loj Ofiqi, apo për shembull Mehmet Emin. Edhe në dosje i kanë përshkruar të dy emrat e tyre. Për shembull ka thënë unë quhem Mehmet, emri i dytë imi është Emin. Rrjedh në opinionin e gjerë njihem si efendi, jam i biri i Tahir Pashës, edhe vetë njëhem si pasha, edhe baba im si pasha. Po e pashë se edhe vendi prej nga vinin ata shkruhej në... Po, edhe vendi shkruhej gjithmonë për shembol nga Sanxhaku i Prizrenit, nga Kazaja i Prizrenit, Vilajeti i Kosovës, apo nga Sanxhaku i Prishtinës, Vilajeti i Kosovës, Mitrovic, Gjilan e kështu me radhë. Ndërsa në paragrafin e dytë jipej gjithmonë datëlindja edhe vendi, edhe këtu vendit stoja apo mahala se ku ka lindur. Në paragrafin e tretë tash ti jepeshin të dhënat se ku i ka përfunduar studimet bazike. Zakonisht atëherë kanë ekzistuar shkollat sibiane apo shkollat fillore me këtë ibtidaie. Pas përfundimit të tyre, shumica prej tyre kanë vazhduar në shkollën rrushdie, kjo ka qenë një lloj gjimnazi, apo progjimnaz, edhe aty kanë djekë lëndë shkencore dhe lëndë fetare, dhe pas përfundimit të shkollës mesme, apo medresesës mesme, kanë vazhdu në medreset e larta. Shumica prej tyre kanë vazhduar në medreset e mirë njohura të asaj kohet Fatihut, të cilat kemi cek gjitha në kronologjin e emrave të medreseve. Dhe më pas, këto medrese nuk kanë zgjatë me një periud të shkurt, kanë zgjatë afër studimi ka qenë 20 vjetë për derisa i kanë marrë të gjithë titujt akademik. Shumica prej tyre i kanë kryrë në Stambol, ndërsa ka pas edhe të tjerë që zrat i kanë kryrë në trojet tona. Dhe më thonë, biderist i kanë vazhdu, kanë mësu edhe, i kanë mësuar në zansit studentat edhe në viset e tona. Ndërsa në paragrafin e tretë flitet për gradat, për emrimet e tyre në punë të cilat i kanë ushtruar, për fitimin e titujve, sepse në perandorinë osmane, për gjatë 4 viteve, ma e largëta, gjithmonë janë vlerësuar edhe janë certifikuar sërish në tituj. Pra, ndërsa në paragrafin e fundit, është nënshkruar edhe ka hedhur vullën vetë personi i cili e ka nënshkruar këtë dosje. Edhe kjo e fundit është shumë interesante, sepse se cili prej tyre arrim të shohim në nënshkrimin edhe profesionin të cilin e ushtronte gjatë në shkrimit të dosjes. Fotografi atë kohë nuk ka pas, a ka pas për shkrim të tipareve fizike? Atëherë fotografia nuk ka pas edhe pse ne shumicës prej tyre i kemi siguru disa fotografi. Fotografia ka ekzistu në realitet, po për shkrimi i këtyre elementeve fizike zakonisht është dhënë në certifikatat cilat janë lëshuar në perandorinë osmane. Për shembol, aty është bërë përshkrimi i syve, përshkrimi i ngjyrës e lëkurës, përshkrimi i gjatësisë trupore, e kështu me radhë. Punë certifikata gjithashtu edhe jepen të dhëna për vendin, për shtëpin, për numrin e shtëpisë, si që thamë edhe maherët për sokakët. Ajo që ka bjenë sy është se shumica e këtyre myderresve edhe sokakët, lagjet në të cilat kanë banuar, janë quajtur myftiu, janë quajtur për shembull Myderrizi, Pasha e kështu me radhë. A keni vrejt ndonjë gjë që i ka karakterizuar të gjithë dietar që i keni studiu? Po, e kemi vrejt. Ajo që i ka karakterizuar të gjithë ka qenë mundi, sakrifica. Po, mu më ka rënë sy edhe një gjë tjetër, e cila më ka mahnit edhe jam habit, sepse se cilin në dosjen e ti shkruan se e fletë mirë gjuhën Shqipe. Po, është edhe një element tjetër se shifet se se cili ka kontribu për vendin e vetë, është mundu për vendin e vetë, dhe unë cilësoj këta djetarë si themelus të shtetë, të pavarësisë të shtetit shqiptarë. Më thonë, kjo jonë elita e parë akademike, për cilin pa tjetër duhet të njoftohen të gjithë studiusit, të gjithë intelektualet shqiptarë, të cilët ja kanë vërë bazën, bazamentin e shtetit të cilin ne i gëzojmë sotë. Falë mundit dhe sakrificës të tëre. Doktore, ishtë gjatë hulumtimeve tuaja, a keni vrejt në do një gjë që ne e kemi ditur gabimisht, ose nuk e kemi ditur fare? Për shembol, kemi hasur zakonisht ndryshime në ditëlindje. Një ndryshim të tila kemi tek Recep Efendi Voka, i cili është shkruar pak më ndryshe se sa në burimet të cilat i kemi njohur gjerë më tani.
Pastaj kemi hasur në emra të ri, për shembull të cilat i kemi ditur vetëm si emra, apo në vende ku ata kanë jetuar apo kanë lindë në vende të ndryshme. Po zakonisht ndryshimi është edhe pse ne kemi njoftë qysh më herët si emra. Tek ditëlindjet, kjo është një përkufizim shumë i sakt. Po edhe tek vijimet shkollore, sepse tek ushtrimet e detyrës, tek përfitimet e titujve e kështu me radhë. Doktor Ish, pa tjetër se për ju edhe për të gjithë studiusit, këto personalitete janë të një rëndësie të veçante, nuk mund të dalloni për njëri tjetërit. Por, a mund të dalloni pak sa i përket kontributit të tyre? Cili është njohur? Tash, se cili kur e studion vete, se cili flet për një të kaluar tit mundimshme, për një rrug të dijes të cilën nuk ka qenë edhe e lehtë edhe për ta. Se cili e paraqetat personazhin e vetë në vete. Mirë po, disa prej tyre janë pak edhe më të njohur, sepse kanë dhënë kontribut pak më shumë, për shembol kemi Vildan Efendi Dibrën, i cili gjithashtu njëhet në histori se ka pas fjallën kryesore në Kongresin e Manastirit. Pastaj kemi Haji Mustafa Hamdi Efendion, e kemi edhe Mehmed Emin Efendi Rotlën, të birin e Tahir Pashës së Prizrenit, edhe a i ka qenë gjithashtu deputet në Parlamentin Osman, pastaj Recep Vokën, kemi edhe shumë të tjerë, Adem Nuri Gjakovën, Abdul Hamdi Efendion, i cili ka qenë gjithashtu si një mëderris, i cili ka kry disa specializime me radhë, po ndërta ka mësuar edhe llojet e leximit të Kur'anit, pra llojet e leximit të Kirajetit. Të gjitha këto, kjo e kaluar e tyre, flet edhe pret dorën e studiusve, se cili në lamin e vetë të studion edhe të nxjerrin një portret shumë të veçantë, shumë një të re për literaturën shqiptare. Doktor Ish, përkundër kontributit të madh që e kanë dhënë këto personalitete, nuk njihen mas të madhe. Cila mendoni se është arsyeja e kësaj? Tash, ata kanë dhënë kontribut të madh, ndoshta edhe nuk njihen edhe pse si zakështu në vetvetiu të gjithë i kanë njoftë, ata po kanë prit të triumfoj dhe zëri tyre. Ndoshta edhe vetë ajo periudha komunizmit e ka bërë një ndërprerje, ndoshta edhe ndryshimi e alfabetit, po shumica kanë përfundu këtu, shumica kanë bete dhe atje, për ta ka qenë një kohë ma e ngurtë. Do shta dhe vetë emri tyre, apo nuk e di, këto janë ato transformimet cilat kanë ndikuar gjatë kohëve dhe disa kanë qenë të panjohur, edhe pse shumica studiusve, shumicën e emrave i kanë të njohur që më parë. Tam se keni përfshirë djetarë nga katër vilajetet shqiptare të atëherëshme, a keni në plan të promovani librin edhe në vendet tjera, pasi që e keni promovuar në Prishtinë, a keni në plan të promovani edhe në troje tjera shqiptare në njërë që të përhapet lajmi për këtë libër edhe geografikisht? Ne kemi përmbledhur të gjitha trojet shqiptare duke përfshi Kosovën, ashtu kemi pa ma të arsyshme të radhiten, duke fillu nga Prishtina, Prizreni, Peja, Mitrovica, Gjilani. Pastaj... Bas, qka i keni radhit? I kemi radhit në këtë formë si pas që tjetë ma kapshme për ledzusin, ashtu si kur që janë edhe sot vicet shqiptare. Pastaj Kumanova, Shkupi, Tetova, Gostivari, Struga, Dibra, Ohri, Manastiri, pastaj vicet e Shqipërisë mesme, Tirana, Durrësi, Kavaja, Elbasani, ato veriore, Shkodra, Lezhë, pastaj ato jugore, për shembol Gjirokastër, kemi shumë djetarë, shumë në Derriza, shumë Kadi, Vlorë gjithashtu, Sarandë, Delvinë, të cilat edhe kam punuar në vendin e vetë, po kemi shumica prej tyre që kam punu si Kadi në Stambol, kam punu si Mufti, kam punu si Vajzë, dhe tyre cila nuk ju ka dhënë gjithë kujtë në atë periodhë. Pra ndaj, unë mendoj se promovimi i këti librit nuk duhet të bëhet vetëm se në Prishtinë, por në për të gjitha këto vende, ku nga të gjithë hapsirat shqiptare, ku vinë djetarët shqiptarë, për shembol, do të ishte mirë të bëhet një promovim në Tiranë, një promovim tjetër gjithashtu në Dibër, Manastir, Tetov, Shkup, po pse jo dhe në hapsiren
jashtë Kosovës, për shembull Preshev, në Maltezi, në Ulqin, po pse jo edhe në Stamboll. Shpresojmë të realizojmë gjitha. E kështu me radhë, po inshallah. Doktoresh, a keni në plan të vazhdojni me një projekt të ngjashëm, ta zhvilloni edhe më tej këtë që e keni nisë? Po, planet e tona ne nuk do të ndalemi, planet e tona janë se do të vazhdojmë prapë me projekte tjera, por tash pjallojmë një hapsir vetës, pak po pushojmë, e pastaj do të vazhdojmë sërish. Ju urojmë shumë suksese në projektet e radhës dhe ju falenderojmë, keni kushtuar kohë, keni kushtuar mund për realizimin e kësaj monografie. Ju falenderojmë që ishit prezente. Faleminderit shumë, unë edhe në fund isha ta falenderoj Bashkësinë Islame për krahjen e saj, për realizimin e këtij projekti, ta falenderoj gjithashtu edhe myftiun profesor Naim Ternava, i cili ka qenë edhe botus edhe redaktor i veprës dietar shqiptar në Perandorinë Osmane. Gjithashtu ti falenderoj edhe recenzentët, profesor doktor Sër Matoshi, profesor doktor Feti Mehdiun dhe profesor Sabri Bajgorën. Pastaj gjithashtu edhe si në cilësinë e redaktorit gjuhësor, ta falenderoj edhe profesor doktor Sër Matoshi. Dhe për realizimin e redakturës teknike, zotri Bashkim Mehanin, edhe për përkthimin në gjuhën angleze zotri Fisnik Grudan. Ju falenderoj sërish edhe juve, se ekip realizuas, edhe ty të uroj sukses. Faleminderit. Miq të nderuar, doktoresha Hatigja Ameti është autore edhe e librit Ndarja administrative e vilajeteve shqiptare, emrat e vendeve dhe statusi i tyre. Në fakt, autore është Tahir Sezan. Mirë po, doktoresha e ka përgatit dhe e ka përshtat. Monografin mund të gjeni në librarin Dituria Islame, pra në selis Bashkësisë Islame të Kosovës në Prishtin. Kurse ne kaq kishim përgatitur për sot, deri në takimin e radhës, mbeqime të mira.